Si individuale? Atëherë, më jo më lërë pak të theksoj. Ligji i dekriminalizimit u kryua për shkak të Partisë Socialiste. Dhe në fakt, u sponsorizua dhe është e gjitha merit e Partisë Demokratike. Sigurisht, Partia Socialiste u të regua e hapur dhe e pranoj si standart edhe pse ishte një standart i imponuar. Tani, kolegu me të drejtë pa e pranoj, ama, u imponuar e ta. Se s'kishtë në ka të shkonte, se për qefë nuk do të ta pranojte, se jo se s'do të ta pranojte zoti ullësia për tjerë. Po se pranojnë ata... Jo, se më ta qonë një gjukatë kushtetuse, dhe ti e di... Ata problematiket e vërtet që ishe e komandonit... Një di shumë i kontestushëm nëse shkonë gjukatë kushtetuse. Ja, nuk mendoj se është i kontestushëm në aspektin kushtetuse a i ligjë, për një arsye shumë thjeshtë, sepse edhe kushtetuta e përcakton. Shprehimisht është bërë dhe ndryshim kushtetues 2016, pikërisht për t'ju përshtatë kësaj situate dhe një mundësie të mundshme. Megjithatë, ajo çfarë u tha? Këtu nuk mund të kapemi te detaja e ligjit, jo përgjegjësia individuale, jo këtej, edhe ta largojmë atë objektin e diskutimit. Individuale është. Po shumë më lart ta mbaroj e pastaj më. Po individuale është. Përgjegjësia penale është një gjë të ndryshme. Të lutem se jemi jurist. Po ja, po flasim një gjë krejt të ndryshme, më lart ta mbaroj. Juristi është gjë tjetër, të bësh analizën është gjë tjetër. Dekriminalizimin çfarë është? Po është një bukur që do realizohet. Si? Po praktikisht. Po Jordan tani të flasim shqip tani. Të lutem, do të ta mbaroj tani. Në qoftë se ti nesër ke deklaruar që unë jam i dënuar dhe ti tani do të ta mbaroj subjekt i ligjit të dekriminalizimit do shkon në burg. Tani duhet të kemi parasysh. Flasim. Nuk mundet një forcë politike. Po ta them unë, mesazhi i zonës ambasadore është i bazuar në informacione tepër të sakta. Pse? Sepse vetëm ajtë asaj. Të lutem, mos e bëj. Tash të lutem, do të vlesh marrë ndonjë. Nuk është majtë asaj. Është djathtas dhe po kush ta majtë asaj? Po kush ta majtë? Po nuk më të thotë. Pse pozicionohesh majtë asaj? Kur un po them, mos po them as majtë as djathtas. Jo, pra po s'është. Mirë, të lutem, tani mos. Nuk është përgjegjësi kolektive, as subjekti politik, është individual. E morëm vesh pra tani. A do mblesh të thotë se çfarë ndodh? Po. Tani një forcë politike, aq më pak, një majorancë e cila drejton vendin sot, e akuzuar me prova konkrete që ka ardhur në pushtet duke përdorur shërbimet e çunave problematik, me emra, me zë, me figurë, e cila bëri zgjedhjet një anshme me 30 qershor, i dolën 6 ose 7 kryetarë bashkie të dënuar, madje janë dhe disa në hetim që po pengohen letërporosit prej kohësh, që nuk po merren përgjigjet, edhe pse ka të dhëna të sakta që ata janë dënuar në territorin e jashtë. Të lutem pse mirë. Zgjedhjet lokale. Të lutem pse mirë tani ka sa të kemi me të zgjedhur. Si problemi është lokale. Ne jemi në fazë për të asim për gjëra njëri në anë tjetër tokë. Ne jam dakord me këtë. Po si ka përgjigjesia se na person që në deklaratën e dekriminalizimit, çoft gjykatës, prokuror, çfarë do të thotë thua? Kemi gjykatës prokuror. Po çfarë do të thotë kjo thua? Po jo pra. Po çfarë lidhje ka kjo me atë që do të thotë? Sa mirë, shiko, ajo foni edhe për prokuror që nuk ka kaluar vetimin tani a do bëjmë një marrëveshje bashkë vetimin është ky sa ish vetimin po vetimin jo pak një sekond fakti që se kalon vetimin nuk çon nuk të bëjmë bëjmë listat një marrëveshje bashkë mos ta depresim ose më shiko 30 qershori këtu sa ja ta them unë çka di ka asnjë lidhje sepse çfarë di ka për ty po ty s'ka asnjë lidhje po s'lidhje ka ku zgjot 13 tetorit zvatën zgjedhje a do bëjmë një marrëveshje mos depresim apo vazhdojmë ka lidhje apo edhe ma keq tani ka lidhje sepse fakti që po ja një sekond pse të mund të ka një lidhje që ta jap ti fjalën ka lidhje sepse ajo foli dhe për gjykatës dhe prokurorë që nuk kanë kaluar vettingun. Tani fakti që ti s'ke kaluar vettingun nuk të bën automatikisht të dënuar penalisht, apo jo? Por ajo thot edhe këta thot nuk duhet të riciklohen politik. Dhe këtu mesazhi ishte për Bashën. Sepse Basha donte një gjykatës ta fusë në listë kandidatëve. Mrekull pra, po e shikon pra që ka dash Basha, nuk e ka vetëm, nuk e ka vetëm në raport me ligjin për dekriminalizimin. Ajo e zgjeron objektin e saj. Jam me ty dhe prapa e zgjeron objektin e saj. Jo lutem. Partia politike nuk është vetëm shoqat që ndan pushtetin. Partia politike ka përgjegjësi ndaj gjithë vendit. Sidomos partitë politike që janë kandidate për të udhëhequr vendin. Dhe aq më pak partia që udhëheq sot vendin. Aq më shumë. Aq më shumë, pikërisht. Dhe nuk mundesh ta gjykosh një parti patjetër që mban përgjegjësi. Ora një pyetje bëj. Ora pse mo Parti Socialiste i shkon dora vetëm tek ta, mo nuk kap dot njerëz sa herë që e fut dora në thes del një problematik. Pse mos ka Parti Socialiste njerëz pa probleme? Po ti më tash na çmend më atë problematikë, po punë më atë çfarë? Tash do të bëj një vit më. Ja, edhe po të jap një shembull konkret për kontratën e Vorës,
Ore, ke 3 vite nga informacionet që kam unë, denoncimi ka ardhur nga vetë Partia Socialiste. Nuk kanë se çfarë bëri mos, se kanë. Po ka pse po flasim për përgjegjësi politike. Po flasim për përgjegjësi politike apo jo? Më alerta mbaro jashtë vetimit. Po. Partitë politike kanë tre detyrime. 1. Që të respektojnë ligjin dhe të mundohen të bëjnë maksimumin për të zgjedhë. Sigurisht që Partia Socialiste nuk ka shkopi magjik që me të vërtetë të bëjë testin e të vërtetës njerëzve. Por ama ka edhe një detyrim tjetër, standardin moral për zgjedhjes së kandidatëve. Kur ne i dimë gjithë se kush janë ato që përfolin në rrugëve, nuk ka pse Partia Socialiste të ketë magnetin e të thithje vetëm këto lloj kategorisht. Pse? Është e arsyeshme si thithje, sepse këta janë njerëzit të cilët kanë dispozicion para që vinë nga bota kriminale, kanë dispozicion çuna problematik pa e sapë, të cilët dalin rrugëve, bëjnë presion, santazh, blen votat dhe sigurisht ato sjellin maksimizimin e votës. Kjo është arsye sepse i përzgjedhin. Dhe është mos e sigurt që konflikti i hapur me të ligj është pikërisht nga mazhoranca e cila jo më lart se zgjedhjet e fundit provoi që ka të njëjtën strategji dhe ka dyshime të arsyeshme bazuar në prova, më qenë se ka qef sa i mirë terminologjinë juridike, që edhe në zgjedhjet e ardhshme pritet të ndodhë një katrahure vogël apo e madhe. Në kush fort?